Rudina de Meri, e njohur si Paloma e ftuar në Dancing with the Stars Fat Club, ka komentuar Ronaldon si konkurrenti Dancing with the Stars dhe tha se bën mirë të prezantojë ndonjë program, mos i bjerë me top sepse kërcimi nuk është fusha e tij. Por kësaj deklarate i është përgjigjur vetë Ronaldo me anë të disa postimeve. Paloma, fansja ime e zjarrt, unë kam pëlqyer dhe duar trokitur gjithmonë punën tënde. Kjo nuk do të thotë që ti të pëlqesh me patjetër gjërat që bëjun, por realisht nuk e kuptova nga të ditë gjitha i mlef kur po flisje në Dancing with the Stars. Ti mund të kritikosh siç bëj dhe unë, por pa mlef. Ka vënë për të gjithë, sa më i pastër shpirti, aq më shumë shkëlqen fytyra. Kur nuk ke operacione plastike, sigurisht ka shkruar Ronaldo.